Qindra familje nga grupi indigent Guna filluan eksodin e tyre nga ishulli i vogël Gardi Sogduk të anën. Nërsa rritja ujrave të detit po pararon në shtëpit e tyre. Rreth 300 familje me 1351 njerëz që jetonin në ishullin e vogël të Karajbeve, 10 kilometra larg vijës bregdetare të Amerikës Qendrore, janë zhvendosur në shtëpitë reja të ndërtuara në një vend të hapur të rrethuar nga pylli i gjelpëruar në kontinent. Fëmijët, personat me aftësitë e kufizuara dhe të moshuarit ishin të parët që hipën anije për të transferuar në vendodhjen e re. Një banor thotë se shtëpitë e reja janë prej betoni dhe se ata ishin mësuar me shtëpitë e tyre tradicionale. Cada diciembre la marea sube. Para nosotros es normal. Më bën pak nostalgjik, tha ai. Autoritetet panameze thonë se largimi i banorëve të ishullit është zhvendosja e parë njerëzore në Amerikën Latine e shkaktuar nga ndryshimet klimatike dhe paralajmërojnë se të tjerët do ta pësojnë. Ne nuk do të paguajmë asgjë për shtëpitë e reja. Është një projekt i subvencionuar. Ne kemi investuar 12.2 milion dollar. Të gjithë ishujt këtu kanë të njëjtin problem. Kështu që shpresojmë që burimet e nevojshme do të lihen më njëanë për të parashikuar këto probleme. Ta ministri i Bashkimit të Panamas Rogelio Paredes. Në të gjithë Amerikën Latine dhe Karajibe, OKB-ja ka zbuluar se 41 milion njerëz jetojnë në zonat të ulta ose 6% e banorëve të rajonit dhe përballen me rreziqen e rritje nga përmbytje gjithnjë më të shpeshta, stuhi dhe uraganet, ndërkohë që shumë vende të pasura kanë mbetur prapa zotimeve për klimën.